Ka shënuar ora 18:30, jemi rikthyer përsëri në studio për të vazhduar me rrjedhën e emisionit të pasdites katror, ku tashmë i kam edhe të ftuarit për ditën e sotme, do kemi një promovim, është këngëtarja Marigona Jelliçi dhe Drin Limani. Pse është Drini, sepse është fotomodel, kemi disa pyetje edhe për to, por njëkohësisht është edhe pjesëmarrës në videoklipin e Marigonës. Mirëseardhë të dy. Mirëse edhe Marigona. Mirëse gjeta. Mirëse edhe Drin. Përshëndetje, mirëse gjeta. Atëherë Marigona, sot do bëjmë edhe promovimin e këngës së fundit të titulluar me ty, por patjetër nuk mund të dalim këtu pa na treguar pak se pse nga Austria, vjen jeton tashmë në Austri. Po. Nga Austria vendose të vish në Kosovë dhe të bësh këtu këngën në këtë vend, më pasaj edhe Shqip dhe të bësh pjesëtare e një produksioni shqiptar. Po mirë, unë dhe me thoma se jam e këtuhet, vendosa me ardhë me bo këto muzikën, se dhe jashtë pak ma fështirë. Po jam krenare që jam shqiptare thjeshtë, kështu që vendosa më bo pjesë e Blackfishit. Pra është edhe ajo krenaria ma dhe që edhe pse jetojnë në mërgim, janë zërë duke menduar për vendin e tyre, ndoshta edhe duke u përmaluar, por tashmë po të ndërlidhë, sigurisht lidhë edhe më shumë puna që t'jesh më prezente në Kosovë. Ashtë po. Drin, mirë se erdha dhe njëherë. Mirë se gjitha. Je pjesë e videoklipit të fundit të Marigonës. Po. Si ishte gjendja, si kaluat në gjirime, më të napuash pakës më shumë pasi që ke qenë po. Si pjesë kryesore këti videoklipi. Mas pare punina shumë mirë që jemë po në këtë klip, videoklip. Nuk ka qenë shumë shtirë, përshkak që kam pasë edhe ma herë të bashkëpunim me Blackfishin, me Gencin. Po, je edhe në duetin e tyre të fundit, në bashkëpunim me Teuta Selimi. Me Teuta Selimi, po. Të ka që mirë, këna kalu shumë mirë, këna kalu bëgje mirë, ka pëlqy. Marigona, sa ndohet kënaqër me finalizimin e kësaj kënge, është kënga me ty, sigurisht pasi edhe je pjesëtare, tashmë Blackfish, po. Gjithçka është kryer nga ta, ti vetëm ke qëndruar për të kënduar rreth videoklipet. Është kjo më e vështira apo është lehtësi për ty? Jo, është shumë e lehtë për mua se i kam thonë Gencit çka të bën, ti unë ti po të besoj, ja kam lënë dorën, ma ka bë tekstin, këngën, me klip, me gjitha, edhe Drinin, ma ka gjithë. Po, atëherë, pse përzgjedhe pikërisht produksionin e Gencit? Blackfish. Po, ato ke pasur e thirë nga ta, apo ke dashur vetë dëshira për të qenë në ta? Jo, vetë. Do me thune, kom pa që po marim, po bëjnë albume për tjera vajza, edhe nese dhe djemë. Edhe vendosa tani thash, i kom shkru në Facebook edhe kështu të më radhë, jem hi. Nga vlerësimi po. Punës të në dhe e bëjnë, ke vendosur që ti jesh pjesë. Undare këna, i ndare këna që me këngën e fundit me ty, e titulluar. Po, shumë. Por, po sa thoj me ty, me kënë, që ka bëhet fjallë në këtë videoklip, ka të bëjë me ndonjë histori dashuria, apo diçka krejtësisht ndryshe, ne kemi ndjekur pa tjetër videoklipe, por për gjitha ta që ndoshta ende nuk kam pasur rastin. Mund të ndarë diçka me ni? Po, është një vajzë që... Drinë, qka haron? Jo, bëjë fjallë për një vajzë që është dashuruar, dhe me thonë, me një djallë që është miret me punë shumë ilegale, edhe kjo histori përfundon shumë keq, po ajo vajzë dhe me thonë prapë qëndron të ai jale, besnike. Shumë e donë, po. Kjo është edhe një, një përqe mesajë për gjitha ta që ndoshta kanë për shumë gabime ose ndoshta edhe për në të ardhën që po ju ndullë kjo gjë, duhet që ndrojnë i besnik. Drin ka pasur momente të ndryshme, sigurisht në videoklip, po. Por mund të na përmendësh ato më të vështira, që ndoshta është dashur tri përsërita në një kosisht edhe nuk e qenë vetja, duke thënë se unë nuk mund ta bëj këtë, vasi që më duke të vështirë dhe nuk jam Drini. Jo, se kom pas problemi lujt ato skena, po ma e shtira për mu ka qenë në spital. Ato kom shumë nxehtë. Në spital ka qenë nxehtë? Po, shumë nxehtë, ato skena jenë përsëritë, së më i me thonë pak, po jenë përsëritë ka qenë shumë, kështë që aja kom ma e shtira për mu. Në ndërkohë ato cilat keni hasur vetëm një herë dhe me të parën janë përfunduar në cilat skenë, është realizuar në Prishtinë? Po, në Prishtinë po. U klipe. Në cilën në vend, Drin, në aftuaj te pasi që është në Austri, dhe është ave has... Në cilën në vend, po, Prishtinë, cilën vend keni përzirë? Është... skenat, po... Po, për video për Marigonë, tash, ku i ka po kjo skenat, është për Mendorja, në Shesh, Spital Rezonancën, Bejtan. Askenat e mija kanë qenë në Borramez,
edhe në spital njëjtë, të rezonanca. I ka përgjithur lokacionet të produksioni? Po, po, produksioni. Gjithçka ka qenë planifikuar nga ana e tyre? Po. A pa diçka që këtu e keni tepru, a i një përzi diçka? A diçka ju kanë thonë edhe? Keni vendosme, po. Dështa janë ata cilatëve kanë menduar më mirë, më gjatë këtë dhe janë meru tash me sa vite me pomeren me finalizimet për videoklipeve të ndryshme. Ka pasur diçka cilën kur edhe përfundoj, kur vetëm është lansuar në YouTube, fa që këtu s'ka dojnë, këtu s'ka dojnë shumë mirë, këtu ka mujtë më mirë. Si kur femna, ta të i shuhin krejtëse, në të po. Jo, a e genci mu mi ka qullu, me thonë krejtë skenat, që këtë me mujtë me ditë ku këmë shku, që shku më do, për afërsisht, edhe më ka pëlqyjnë me fillim. Në më konë pri fillimit, këmë thonë, okej, mirë shumë. Edhe në fond, kur u do alë videoklipe, pak dhe gjona, veç për me ndryshu ju në kona, ma... Për mësishë. Për mësishë duhet diçka të pa na dojnë për atë dhe pyta, se zakonisht jemi të pak noa që kur edhe dojnë diçka, për me gjithat është të rëndësishme që videoklipe në përgjësi është mirë pritur, mirë edhe nga fansat. Ke marru komente pozitive kundrejt saj? Une, diri tash nuk kom... Nuk më ka thonë kërkush që u dalë keqë, që tash mendoj që ka disa njerës që thonë s'pon pilqen, po edhe ajo pranuhet. Pa tjetër janë edhe kritikat pjesë e këtyre për një sukses tjetër të këngëve tjera. Drejnë tash në rrjetet sociale për na bënd të kuptojnë që edhe ty të kanë doa shumë këtë videoklip, ka pas edhe shumë cilë të kanë pësu kongë në valin tënë. Se unë jëmë një tip këtë jashtë asoj skene që e këmë ljujtën e, i rëzikshëm, i shtirë. Po më isha? Po, të dhe shumë që mirë për mërën, mirë. Me gjithat përgjithësisht jenë dojri knaqër edhe tjeme vetën, kundre i zaj. Ishte një sfit kjo? Ishte allo knaqë marikona me... Mire ka po punën. Me konë, besoj që t'kish kritiku nuk... Po, nuk është gjithu diritashë. Drim përgjithësisht kjo përmendë që Pala ka qenë me videoklipe, ti e si fotomodel tash me shumë kod gjatë, për me gjithat në videoklipe që është vonë tash ke fillu të meresh, ti e shpjesta. Ti e shpjesta, qëfar do të të marrësh pjesë në videoklipe? Sa është e vështirë kjo punë? Si hobi është aktrimin. Edhe si ide kështu, ma ka jepë Miloti Hasanxhekaj. Okej, thash pe provoj. Ku ka qenë që ai spoti i parë me Teuta Selimin. Tani pastaj me Marigonën. Edhe mirëm ka ecë, se nuk e kam problem para kamera ose diçka, jam shumë shlirë. Po ato pjesë cilat ndoshta edhe detyren cilën e merë, është kjo e vështirë për të mësuar, ndoshta edhe për të praktikuar me vasaj gjagjirimeve, apo mësuar? Po, është pak e vështirë, po të e praktiku gjitha herë ma shumë përvecan. Këto janë dy videoklipet e para, po mendojnë të vazhdosh ende, edhe vlenë të theksoj dhe të pyqin, a je dhe ti pjesë e Blackfish, aktiv duke shumë? Them se po. Jeni pjesë. A mendojnë që do vazhdojsh ke bëndo një planifikim për videoklipe? Po, ka plane tjera gjatë sezonit verës, videoklipe, kam ca oferta tjera për spote. Ato pilo pak të rezervume, ishë më mandej. Do shta gjë vish prapë mësafer, po kiqeba. Po, besi që po ishë më natyrë. Tjetër, gjyret janë doa pra gjëzajrë për ju. Po, Marigona, të ndalim të kë Blackfish, të kë produksioni, kur kjo ardhë në Kosovë? Sa dit jam bërë? Dilën jam ardhë, dhe me thonë për vjen që 5 dit. Po, kalon shumë konë për me duke ushtruar, duke praktikuar, ndoshta diçka tre me njëherë, pasi si të nxjerrim diçka një këngë, me njëherë nisin edhe planifikimet e tjera. Po, merret me këtë punë gjense? Po, shumë, mjë marrë në mi kry, dhe me thonë edhe disa punë tjera, përveç videot, edhe mirë po shkanë dhe me thonë, qdo natë gati po duhet mu mirë me muzikë, me shku në studio, me inqizu këngë të reja se pritet një album, tash verës. Albumi do jetë me këngët tua, tash me cilat edhe i ke. Po, qashtot. Sa këngë ke gjithsej? 10 këngë janë në album. Diri tash i kom krytet, të këtyrëm edhe dy kur do të mirë. Dhe do të plëtsohet është në dorën e gjensit. Edhe albumi. Edhe albumi, gjitha. Po ndo një bashkëpunim, tash me edhe një në produksionin e tyre, pritet me Gencën, ose ndo një reper tjetër, cilën, do shta, do kesh ndo një bashkëpunim, së shpeti? Po,
është diskutu me bu me etnon, ajo normal kryhet, edhe ndoshta, edhe ndoshta pa vota Rabuka. Pa vota Rabuka. Mjaft mirë, dy ide shumë të mira, dy zvullime po ashtu. Po sa e përket Gencit, si po kalani gjatë ndoshta këngëve, gjatë teksteve cilat edhe i vëni, gjatë bashkëpunimit cilin edhe i keni, pasi që janë pak ditë, por po përmend ko pas kohë që jetën kohën duke ushtru, duke bë diçka të re. Po ndosht e kënaqur nga menaxhimi i ti cilin edhe ndoshta e ke kundrejt këngëve, ja ke investuar një punë shumë të madhe, teksti, orkestrimi, më pasaj finalizimi. Unë mendoj që është vështirë edhe për të, se dhe ajde me thune ka pak një stres, po mu po më pëlqen, se unë e dhe me thune veç shkoj, kënoj, ushtroj, ama jo, mirë është. Gjithë shka gati. Po, krejt. Ke mentuar ndo njëherë ose shkruan ndo njëherë tekste? Jo. Nuk gjendë, jo. Azer, jo. Drena, ki qenë ndo njëherë dhe një inspirem për të shkruar diçka? Jo, dhe së të më lidhe në të ndalimi tek këtë videoklip cilin pa tjetër duhet ta përmendim ko pas ko pasi që edhe jemi në promovimin e ti. Si ka ecur me klikime? Diritash shumë mirë, po, shumë. Diritash nuk e komprit, mirë shumë është diritash. Tash me je pjesë e Black Fashion që saku? Është kjo kënga e parë cilin e realizon me ta? Po, kënga e parë, po ja kum një zverës, mi një gjizu kongët, se ta shumë thonë është kënga e parë që u dalë, që u publiku. Kur ka qenë i shkruar teksti për këtë këngë? Ka qenë në këtë vetë, apo në gushtë? Në gushtë të vitit po, kaluar. Qashtu, po. Atë e kom incizu, më ndej ju marrë këtu në shkurt për me bu videoklipin, po. Edhe ta shumë dalë që 3 ditë. Ka qenë vetëm një ditë që ju kanë marrë gjërimet apo më gjatë? Po, veç prej me nxejse deri në mbrëmje, me ditë të plotë. Me gjithat e sukseshme, pasi që kohë nga ata cilët mbesin me ditë të tëra dhe më të shumta. Adren, të ndalimi tek profesioni, ndoshta pa përmendëm edhe që e ke si hobi, por si po shkojnë punët në Kosovë, sa përkrahet ky profesion? Kosovë, që shë dim krej që nuk ka qaq përkraje, po mirë që ka kësi kompani, si Blackfish, këto tjerat që të epin një dorë, një mojnë, që po besej që bëhet mirë. Sa i një kërkuar, përveç këtyre, në do një reklam, në diçka po, ti, me qëka po, një merisht të fundit? Tash, ma shumë, kom oferta tek spotet të kongët, se sa reklama. Se ma herët që marrë me reklama, tash ma mire kam ecë të spotet, të videoklipet. Po ti ku po ndihesh më mirë, në reklama apo në videoklipe? Pa i pse jo dyja. Të dyja të mirë. Në reklam do shtë në diçka me të sukseshme, mund të na përmendësh me ke pasë që bashkëpunim me do një agjensit? Po, ka qenë me Pink Moonin, për 15 vjetorin e Kosovës sëtë. Të ka qenë para një viti. Amo, mirë kam. Në qëka tjetër je i kërkuar kundrejt fotove? Markave të ndryshme ndoshta, të robave, apo... Po, ato dominon pak që shtash ma erë të rezervume, surpriza. Po, jënë surpriza. Zbuluar një qëka me gjitha. Tjera. Si është tjetosh në Austri, Marigona? Si është jetesa, tja është vështirë, keni e familjen, tjeton me familja tja, po jo? Po, me familje, po. Rritin e ngush familjarë. Përveç rritit në gusht familjarë, keni diqko tjetër, pasi që shqiptarë që janë një atje? Veç, dhe përton veç që të qninë, ama une veç me familjen të temi atoj atje. Po. Sa gjenë ko për shoqëri, ke gjithë tashme austriaka, po ka dhe nga ta që janë shqiptarë dhe tashme tashme trojnë atje që sa e sa ko? Jo, ka edhe shqiptarë, veç ju edhe atë shumë. Për mu, dhe përton veç që të qninë stemë, ma shumë ko austriakë. Edhe jo më adaptu atje, do më thonë, kërë që s'po me edhe me himi lypë shqiptarët ku janë. Planifikojnë që t'jesh zahar atje, apo me ndonë që më të një ditë këthejesh në Kosovë? Isha këthi edhe në Kosovë, ma mërë mendja. Më mirë po bëhet Kosovë, ta është këto eki produksionit, të një gjëva dhe kongët, edhe fanë, sa ta të letë mirë prejtë në tashme kënget e tua. Me gjitha me profesion, je shumë e rejtë, sa e duke rrugës cilën edhe ke muarë në muzikë, rrugtime në kundrejtë saj, je duke studuar të shka kundrejtë muzikës, apo në këtë përgjithë të shka krejtës në ndryshe? Jo, krejtë në ndryshe, unë e punoj në botikë të ishav atje.
Po, do e veç e kom po prej hobis, ja kom njës, po du me po profesion tash, shpresojmë që bëhet. Pa tjetër, pa tjetër është vullneti i mira i cilë edhe na hap dyrët në gjithdo sen. Po, sa e përket studimeve atje, nuk je duke studuar diçka? Jo, nuk studioj kur gjo. Nuk studioni. Ke provuar ndër jetë këndosh në do një gjithu tjetër? Po, anglisht. E ketë vështirë? Apo... Jo, leto është edhe anglisht, po. Po këngë të vjetra, ndoshta qytetare, zhandre tjera muzikore, i ke provuar, apo asë nuk dëshiren? Ma pështire kom pak. Ma pështire. Kom provu edhe di ato këtu na një, po... Si këtu. Këtu në të vjetra qytetare, në të nështë asit dhe veshën e drinit dhe i dina janë një kanati, cila na pa më mësën që të mështi di. Cilat janë projekte tashmë më të afërta, përmendet që një album do visë shpejti, përmendet që edhe do kesh një bashkëpunim po. Me Etnon. Po, me Etnon. Përveç Etnon, ndo një bashkëpunim tjetër nuk ka, njerë për njerë. Vash ma hirët, Baba Darabuka, po tjera... Me doa për këngëtar? Jo. Me sa di unë e jo, veç do me thoni kam edhe tri këngë pa gjiru, në ashtë prej aty në tri e mundet me ardhë diqka, na i kusht tjetër. Me mbrëmjet të ndryshme në Kosovë, ke filluar të mirësh apo ende pret? Jo, hala jo. Pret tjesh e gatshme. Pres, po, verës. Me ja fillu. Drenë, qëfar është rëndësishme dim për foto, do është ta mund të temi, sepse modelizmi ka të bëj, pa tjetër me të, pasi që po t'jesh fotomodel, mund t'jesh model, dy në një e kje këtë. Cila është, cilë është mund t'jetë dalimi ku drejtë saj? Ke punuar në një arë? Ke provuar t'jesh model? Ke filluar si model? Apo vetëm si fotomodel gjithmonë? Vetë si fotomodel. Pse? Pse... Ta është më konë model, dhe pështë që pak ma i gjatë. E anë e për pak, së më mujtë, kështë që më shkaj fotomodelizmi, dhe ke e pranova, po mirë ma se që kje dulj. Me gjithatë, ke pasur dëshirë t'jesh edhe si model, por është kjo një ndër kriteret cilet ndoshta edhe nuk përputhet. Po. Me gjithatë edhe fotomodel që ndrën mirë. Sarë në vetë, Marigona jenë Kosovë. Shumë shpesh. Tash, pritja kom njës me knu, vi shumë shpesh. Tash, deri verës garant gjithdo muj. Duhet tjesh aktive. Në januar, po. Po saj përket ofera të ndryshme, do shta që do të kërkosh në mbrëmje të ndryshme, muzikore, për qenë koncerte, pse jo, do mire që ti personalisht, apo do mire të produksioni, apo diko shkrisës ndryshe? Une, masi jam në kontrat, duhet normal mu mirë edhe ata, pak. Po, shpresoj që edhe vetë me mujtë në herë më marrë i shkollë mirë. Shpresoj mirë. Këtyrën, po. Cilat ishin komendet e para që ndërshë në rjetët socialet kanë arritur saj përket këngës së re, kur edhe është publikuar? Kanë qenë familja, kanë qenë meqt, apo kanë qenë gjithë? Gjithë, po. Ja, përshumë, kush ka përkruar më shumë t'i dhere më tani? Familja. Familja. Shumë, po, familja. Po sa përmend para pak qasë se do kesh një kontrat, një vjeqare, tash më vetëm e ki, me ndo se do e vazhdosh, po ndihesh e kënaqur nga menaxhimi cilin edhe ki nga ky produksion? Po, jam shumë e kënaqur, pse jo, kisha shumë më paramendu me zgjat edhe pak. Drena ki kontrati pasi pjesë e plakëve? Jo, jo alon njëre, po pëse që do t'a kem kontratën. Ndërshëta zhvynë se po t'kesh kontrat nuk u zemë shkun. Qa jo është paka shumë arsia, me mendu edhe njere. A me dëshme mirë. Përmendo ofirat e ndryshme cilat do i kesh kundrejt pranë verës dhe verës, tash në cilës edhe po i afrohemi, nuk dëshirojnë të zbulosh asgjë. Njere jo. Me qëta do jesh pjesë në videoklipe, do jesh edhe në duke bërë foto në pragjënsit ndryshme. Unë për ju falendroj që të dyve që ishit pjesë, nëse keni diçka tjetër për t'ju thënë gjitha tyre që janë pranë ekranit tonë televiziv, e keni fjallë. Okej. Filo. Ladies first. Okej, jo, për a gjitha ta dhe me thonë që duen një po gjitha, fanpage e koma Reguna Eliqi, edhe Facebookun, edhe Instagramin. Në kjo është edhe një marketing shumë i mirë, ku na bënë t'jemi sa më afer edhe me gjitha ta fanë, sa gjitha ta që edhe pëlqenë në muzike në Marigona, si duhet përkraja, pasi që është edhe kënga saj e parë, dhe pa tjetër, po të jeni në YouTube me ty të shkruani, se me kërë nuk e dim, nuk e vëduan, është tek shkruasja e cilë edhe ka për këngën, por me gjitha të besoj që se cilin nga ju do e gjeni vetën. Dren, a ki një shka për qëtuar për fund? Një porosi? Po,
I falenderoj ata mas pari që patën kohë na ndjek neve sonte këtu. Falenderoj ty që na ke ftu. Edhe i dojm ata që kanë po videoklipin, dhe ta shirin, halo ma shumë, ta ndjekim. Ma tjetër, ju falenderoj edhe njerë. Falenderoj. A mi që dashme, muaj në studio ishte Marigona Jeliqi dhe Drin Limani, ku kemi pësëtuar për promovimin e videoklipet të fundit e tituluar me ty. Se për qëfar bëhet fjallë, për ndjekim në vjetë.